kolega. Është një këngëtar me një tim për të fuqishëm, do njerë të njirë, do njerë për shumë në piano, vjen në stil krejt ndryshe, romantik, i thellë, shpirtëror. Çfarë ka zgjedhur Albani sonte për të? Ta pyesim. Është një këngë, le të themi, pjesë e historisë së muzikës. Gjithashtu atë çfarë do të thotë që ne jemi të Po mendoj se dhe të po vajta e rritën suksese dhe e vashën një performansë në një. Në gjithë se këmë pa për panjohë për veshën e mi, erdi nuk e dikaj për shumë shumë një e kristo. Isto është taj që në base ka qeni vetë në sonte, që në arba gjitha të nërgjim pa pas në vojnë kvalë, pa pas në vojnë tjetër, të kesh vetëm aj, zëri, me dvojnë dhe gjithë shka që vëtë atë të duke sinje i vërtetën s'kenë. Këna e rrave se shumë të këndë në duar të për njëse të si që po e shofim e të shumë shkua të shumë kemi dhe vetëm të vetëa dhe gjithë e filmi në duar që gjithë të këndë në të këtë të këndë që i për shkate. Kërës të sajtë e në skem, e në skem me vitje dhe vazhdoj të mandoj sa shkone e të në fërë në skuadën arë. Performanca e Kristus ishte shpërfyëse, në duke në kohë e saktë, dhe të shot through the heart, and you're too bad, darling. Can you know a better name? Oh,
Brawa, Krzysztof! Sigur, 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 sigur
falenderoj më shumë sukses që muzikë shqiptare, fansëve të zgjatë që na trokën të bronzë. Unë X Factor i bukur e garës është që humbja ose fitoria e konkurrentit nuk është vetëm e cilë. Të humbja ose fitoria orientan bashkë me tarin e unisë, pra dalë. Fazat Albanit, fazat e Kristos, nëse nuk doni që Albanit të ngrihet me një konkurrent më pak sonte, dhe që Kristos të kthehet në fjerë, sepse ai vetë ka shumë dëshirë që ndroi për ca kohë. Në Tiranë, pasaj në Gjithmonë. Jemi disa më shumë vota me kodin? X gjatë të kodin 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 të kodin. Mos harroni që do të publikohet pas mbrëmjes finale për të mos ndikuar psikologjinë e konkurrentëve, raporti që të premtuar në natën e parë të këtij programi, ku dhe vetë konkurrentët dhe mentorët do të shohin ecurinë sipas syve të shikuesve dhe të gjitha pikpyetjet dhe pyetjet tuaja do të marrin përgjigjen e vetme. Të vërtetën, mbas natës finale, suksese Kristo.